Komisioni Qendror i Zgjedhjeve caktoi masën e fondit publik që përfiton çdo parti politike si ndihmë financiare për 2012-ën, i cili nuk është vit elektoral. Pjesën më të madhe, më shumë se 2/3 e fitojnë dy partitë të mëdha, Demokratët dhe Socialistët. Buxheti i shtetit parashikoi 189 milion lek për subjektet politike. Kush dakord? 5 pro, minutohet. Përfitues janë gjithë partitë parlamentare, ndërsa një shumë modeste ka marrë dhe Partia Socialdemokrate Skënder Gjinushit, edhe pse nuk mundi të hyjë në kuvend, në bazë të rezultatit elektoral të qershorit 2009. Ndërkohë në KQZ kanë bërritur raportet e auditit për fondet e përdorura nga partitë në zgjedhjet lokale 2011. Kështu Partia Demokratike, që arriti të merrte drejtimin e Bashkisë së Tiranës pas 11 vitesh, shpenzoi 1.8 milion dollar, ndërsa socialistët rreth 1.4 milion. Sipas raportit, pjesën më të madhe të shpenzimeve kanë marrë imazhi, hapësirat publicitare dhe spotet televizive.